Është i përfshirë në projektin e KFV-s, i është bërë auditimi si eficiencës energjisë elektrike, si i konstruksionit, çfarë do përmbaj i gjithë investimi. Është konflikt dëmsh? Yes. Të gjitha shërbimet janë të përbashkëta, shërbimi i gjenës, shërbimi i tualeteve. Në një kat qëndrojnë jo më shumë se 28-27 persona. Kanë 8 shërbime higjiene. Në të dy krahët ka tualete. Kjo është sala studimit. Sa vite do të bëjmë? 42 vjet. Ke 42 vjet këtu? Ke 21 vjet. Ka ndryshime jashtë mase. Jo se janë ndryshime të jashtëzakonshme, të flasim reale, por në përgjithësi ka ndryshime. Studentët e kësaj godine, unë i kam gjetur me 60 vjet këtu. 60. Sot janë 155 vjet këtu. Dhe janë të kënaqur, si nga trajtimet, nga të gjitha. Ky është një nga konfliktet më të kritikuara. Është përfshirë në projekt. Kjo është e gjithë transformohet komplet tani. 55 është duke u sistemuar të gjitha shërbimet ndihmëse, të gjitha shërbimet e higjienës, tualetet, po shtojmë numër shërbimi higjiene. Është ofruar një kompani e cila po e dhuron. Pjesë e programit adopton një konflikt. Kjo është. Ne kemi 9 godina që do bëhen në projektin e KFV-s. Në projektin e KFV-s. Kemi programin e pikës që fola me presidentin në Istanbul. Kjo është e para, ndërkohë do bëjnë të tjera, po fillimisht kanë vënë të parën, ndërkohë që me aktin normativ i kemi kaluar Bashkisë Tiranës 300 milion, pra 3 milion dollar për të vazhduar me të tjera, me nënshkrimin e fazës tjetër me KFV-n gjermane kemi një grup tjetër konviktesh. Ambicia është që brenda mandatit të gjitha konviktet e Tiranës dhe të Shqipërisë të vinë në standarde optimale me kushte optimale, duke pas parasysh që janë godina ekzistuese. Dhe ndërkohë do vazhdojmë paralelisht me Bashkinë e Tiranës projektin e kampusit universitar që sidoqoftë është një problem më vete për sa i përket pronësisë. Dhe kjo është arsyeja pse kampusi nuk është nisur dot, pasi kemi situatë shumë të rëndë me pronat, me kthimet e pronave, me privatizimet e bëra, me lotot, me klubet e tjerë një katastrofë. E rëndësishme është që jemi shumë të qartë se çfarë duhet të bëjmë. Rreth mbi 70.000 metra katror të kthyera dhe të njohura tek pronarët. Po. Pastaj ndërtesat pa leje janë të panumërta, që presin dhe janë proces legalizimi. Dhe kryesisht janë kafe, ishin loto, ku edhe në objektet e gjetura nga unë 2013-ën, në katët e para të konvikteve, kishte salat e studimit, ishin qendra interneti, pa kontrata, ku faturoheshin studentët 1.000 deri 1.500 lekë ora. Dhe në disa konvikte kishte edhe loto. Që gjykimin tim brenda konvikt. Ku cënonin dhe sigurinë e studentit. Ktu ishte një ndërtim pa leje. Kjo është mendja e famshme. Kjo është ishmenca. Ishmenca është rreth 4.000 metra katror. Është shitur në 2010-ën. Këtu, godina private të ndërtuara në një territor publik të kampusit studentëve nuk mund të legalizohen. Gjithë kjo histori është një histori që duket sikur shumë kush e ka harruar se nga filloi dhe ku ishte kjo punë. Patjetër që në krahasim me çfarë duhet të jetë sot jemi shumë larg, por në krahasim me ku ishte, ku ishte një xhungël që vazhdon të ketë
Të gjithë faunën edhe arkeologjinë vetë. Ky proces, siç tregojnë edhe kantieret, ka filluar përpara se sa të fillonte kjo histori e drejtë, me arsye të drejta. Kjo është një shtys më shumë për ta çuar përpara këtë punë. Projekti i Tikës, do të shpërmirësojë kamerën e djathtë, bën një pastrim total ndërtes, praktikisht suva, dyert dritare, struktura të brendshme, sistem groje, do mbahet vetëm si themi zhgualli i ndërtesës guacka dhe pastaj do ribëhet e gjitha ndërtesa. Duhet ecim paralelisht, domethënë me disa shpejtësi dhe me disa nivele, por e rëndësishme është që çdo konvikt të kalojë në një nivel tjetër. Macedoni parashikon kombinimin e ndërtesave banim me ndërtesat fakultet, pra ndërtesat mësim dhënës, dhe të shpërndarë në gjithë hapësirën. Kjo është biblioteka e madhe, kjo është sheshi i madhë, që është dhe një ka një portikus të madhë, pjesë e konkursit që zhvilluat... Kjo është e po, konkursit... Masë e plani konkursit. Ndërtesat këto janë ndërtesa konvikte, ekzistuese të strukturuar, ndërkohë që këto këtu, kjo këtu, këto këtu, janë ndërtesa të reja, cilat janë elementet kampusit. Pra janë pothuaj se 20-25 metra katror ndërtim mësimor, që i shtohet zonës.